708 nxënës të klasave të nënta në Bashkinë e Lushnjës, ashtu si edhe bashkëmoshataret e tyre në të gjithë vendin, nisën këtë të premte provimet kombëtare të arsimit bazë. Në 8 qendra testimit të ngritura në shkollat 4 dëshmorët, Skënderli Bohova, Fotopuka, Kongresi i Lushnjës, si dhe në shkollën e mesme të bashkuar Kolonj, Fjeshegan, Dushk dhe Krutje Sipërme, nxënësit u testuan në lëndën e gjuhës shqipe. Provimi u zhvillua nga ora 10 deri në 12:30, ndërsa nxënësit u paraqitën në qendrat e testimit 1 orë përpara nisjes së tij. Ministri e Arsimit Mirela Kumbaro në një mesazh drejtuar nxënësve u uroi suksese dhe theksoi se janë marrë të gjitha masat për zhvillimin e një procesi të qetë, të rregullt dhe korrekt, duke garantuar mundësi të barabarta për çdo nxënës. Klasat e nënta kanë provimin e parë në të 3 provimet kombëtare të këtij cikli. Jeni rritur dhe do të përballoni edhe sfida tjera në jetë. Por sot duhet të jemi të gjithë me ju, duke ju uruar me gjithë zemër suksese, sepse jeni mbi 29.000 nxënës të klasave të nënta në gjithë Shqipërinë që keni provimin e parë të një serie prej 3 provimesh. Madje dua gjithashtu të uroj edhe nxënësit, miqtë e mi të vegjël, por dhe të rritur njëkohësisht të Dropullit, të cilët në datën 22 kanë provimin e gjuhës tyre anëtare, edhe të nxënësit të cilët kanë provimin e gjuhës maqedonase, pra të pakicave kombëtare. Jam e sigurt që do të shkëlqeni sepse keni punuar fort, jeni përgatitur, mësuesit kanë punuar me ju dhe prindit ju mbështesin fort. Edhe ne të gjithë jemi sot me ju në këtë sfidë të bukur që tregon se ju jeni tashmë të rritur. Shumë suksese dhe mos harroni. Nuk keni nevojë për celular, nuk keni nevojë për ora smart. Mendja juaj e bukur është arma më e fortë që keni për të përballuar këtë sfidë të re të jetës që ju përgatit pastaj për betejat e ardhshme. Suksese të gjithëve. Provimet kombëtare shënojnë përfundimin e arsimit bazë dhe hapin rrugën drejt arsimit të mesëm. Sipas kalendarit, më 22 qershor do të zhvillohet provimi i gjuhës amtare për nxënësit e pakicave kombëtare, më 25 qershor ai i matematikës, ndërsa më 30 qershor provimi i gjuhës së huaj.